Lo sportello Arbrecht di Ururi intervista il professor Luis de Rosa, che ricorda il Natale di un tempo, in particolare le tradizioni del giorno della vigilia. Mirdita, i mi kabashki rurit, bash come professor in Luis de Rosa. E dici a piesium, si scoglie Natale nieher. Ca familia ime, cui tohem se si scoi pure un Natale, dita per San Natale, sai tu in vigilia, eh? Adher, buc ghe hafi mi esit, hafi vetem brumet, ma ait che buion catresa, c'è doia e toi un proverbio, tot, ghe ngosso mandu ca vigilia Natale. Tot një që hajë shumë. Pse ke ishë një sheku purtata, vetëm ke ishë një purtata pa mishë. Ngë ka fi mishë. E u që shëvoj, unë ha mos gjë, pse ke më përqenjë. E që E hajë hashi. baka unë me verëzë. Pas bëjë në ushkavune me kikra, që të jetë baka unë me verëzë, njallat, ata nga mangojë, njallat, e baka unë me verëzën. Io i fare nuor. E dei fare, io, e dopo, cioè, a te me verze, andiamo, bacavo i fare nuor, andiamo a casucchetti, andiamo a rustu, e pasca dolce, to, buscavune, ci vogliono meglis, però fare misch, dite dopo, dite a Natale, cacci misch. Ma dite le vigilie, cacci invece, non vedete in brume, e di, e là non ho più lì. Fëmijët, të mbrenja, e pas, magari, lojnë edhe tomblën. E mbaj dhe me tjetër kërkën edhe u ajo, vëmë në mbrojojën, përse ke thotë, me zanot, do të kuzë edhe në mesnata, thotë, folë një gjithë animajtë. E u veja, ku ishën animajtë, ku ishën purët. E, thotë, ma tonë në folën, e ti vajte parësa me qëtën, ishi me zanot, kur vajte ti. Do i kërë në Natale dopo. Thot vaj, e thot të dhe vajte dopo. Që e zbajo me urarë. Në kapitoja ma ju ti gjegja ke foljen animajt. Ke si do të ke ka meza notë ka ju ditë foljen e dhe Tënë ke gjegja kura. Jo, thonë fatë të e. E i kjo ishi. Ma vekshi ka Natale. Pas kisha, ka ki, e nuk natër. vejen ka kisha, vejen, cioè, të secondo ata, që kishën që të bëjën, si no, shumë vejmë ka kisha mezzanotës. E bajnë dërmendë, ke bombini, vedete, si i thojën ato, to këndojën lëtishtë atëherë, a pushenti dalle stelle, kur isha vaj unë, ke këndojën a goro, al bristi. E ka hojën, me një fijën, cioè Livia, e ka hojë propria, fisicamente di lì ai bambini che forse vedete che è chiamata ma ne immagino io però meglio con un stratagem e cavo io andare dal bambini era c'è e pasto i che usanza che venne punti bambini che ho c'è so un scimescia vieta d'esto uviet ma punti Amo a
Shkoni na tajet me fumin e me ata që duoni mirë. Urime ka në sporteli gjuksore rupit. Shkoni na tajet të mira, hare të gjithë. Mirë Natajt, shkoni Natajt me hare. Sporteli gjuksor të Këmarinit, Sinku, Administraciona dhe Instituciona bënjën shumë urime e gjithë jurve për Natajt e vitin i re, pse gjuha jone më ndëpushojnë sembu paqë. Lo sportello linguistico Erbrecht di Campomarino, il sindaco, l'amministrazione e l'istituzione cultura augurano buone feste. Ir Natalet kanamunchu funit. Buon Natale da Monte Cilfone. Shumurime kana Rossella de Rosa. Buon Natale e delle serene festività da Rossella de Rosa. Kana Kamastra, Lime, Amolevi News. Shumurime e Githve, Mir Krishtlindje. Amiche ed amici di Lime, un sereno e gioioso Natale dalla redazione di Amolive News.